Miratimi reformës zgjedhore kërkohet me ngulm nga ndërkombëtarët si një nga kushtet prioritare për negociatat e Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Por ndryshe nga shpresa e diplomatëve, koalicioni vëzhguesve vendor konsideron se reforma zgjedhore është drejt dështimit pasi mungon vullneti politik për të ulur në tryezë për të miratuar një draft të përbashkët. Reforma ka dështuar. Sjellja institucionale e partive politike është një sjellje me asimetri të thella, është një sjellje as pak bashkohore, është një sjellje politike me probleme të mëdha, as pak qytetare dhe as pak e maturuar. Sipas KVV-s, shtyrja e fatit të komisionit ad hoc të reformës zgjedhore nuk do të zgjidhë ngroshin politik mes majorancës dhe opozitës. Për 30 ditë, çfarë mund bëhet kur politikanëve shqiptar apo komisionit konkretisht ad hoc të reformës zgjedhore nuk i doli një vit i plot? Përgatitjet për zgjedhjet 3 qershorit po bëhen me kodin ekzistues, por sipas ekspertëve, dhe nëse arrijnë të bëjnë ndryshime në kodin e ri, nuk do të ketë kohë për implementimin e tyre.